Pas helmimit të 56 studentëve, Autoriteti Kombëtar I Ushqimit ka bllokuar mensën e Akademisë së Sigurisë. Pasi nga kontrollet dhe analizat e kryera është konstatuar se ambientet nuk përmbushnin standardet e kërkuara të higjienës. Përpasoj, Aku vendosi shiritin e bllokimit në mens. Ushqimi prodhoi në ambientet e garnizonit Skënderbej nga kompania private Sorial, e lidhur me Alma Tafanin dhe ish bashkëshortin e saj, biznesmenin dhe kreun e dhomës së tregtisë Nikolin Jaka, ndërsa më pas transportohej me catering drejt Akademisë së Sigurisë. Studentët konsumonin vaktet në mensën e institucionit, e cila sipas verifikimeve ka rezultuar jashtë kushteve higjieno-sanitare. Gjatë inspektimit, autoritetet bllokuan 155 kg produkte ushqimore, mes tyre makarona, sallam, djath dhe kos, si edhe 1350 kokra vezë, të cilat janë dërguar për analiza mikrobiologjike. Burime pranë institucionit bëjnë me dije se, pas mbylljes së mensës, kursantët pritet të zhvillojnë praktikën jashtë akademisë, pasi aktualisht mungojnë kushtet për ushqim brenda ambienteve të saj.